Mirë do t'jemi me një lidhje të drejt për drejt me Kievin në Ukrainë, është deputeti i partijës socialiste, zoti Gjemal Qefalia, i cili së bashku me një delegacion zyrtar nga Parlamenti i Shqipërisë, kanë vizituar sot Kievin në një vjetorin e pushtimit rusë. Zoti Qefalia, mirë mbroma. Mirë do presi pak momente sa zoti Qefalia tjetë gati, si që thash, do t'jemi drejt për drejt me Kievin. Një delegacion i parlamentit shqiptar ka qënë karruptuar këto ditë drejt Kievit në një vjetorin e pushtimit rusë, një moment i cili është cilësuar i rëndësishëm për Ukrainën, për faktin se presidenti Zelenski, si që e dhamë edhe në kronike në fundit, është përsa ka dëruar viktimet, është shprehur optimist se vitit 2023 do tjetë viti i fitores për popullin e Ukrainës. Zoti Qefalia, mirë mbroma. Mirë mbroma. Zoti Qefalia, ju së bashku me disa deputet të Parlamentit Shqiptar, jeni në Kiev në një vjetorin e pushtimit rus, par pak ndoshta në aspektin, apo atë çfarë realisht ju keni par në Kiev? Në një vit luft, pas një viti luft, çfarë keni gjetur në Kiev, zoti Qefalia? Po, ashtu si sa dhe juve, unë bashkë me kolegun Pandeli Majko dhe kolegun tjetër Denis Deliu, ishim sot si pjesë e Parlamentit Shqiptar në mbledhjen soleme që organizoi Parlamenti i Ukrainës në Kiev. Natyrisht, në një vit luftë, ka rezultate cilat janë rezultate dramatike, kryesisht në humbje jetë njerëzish, në dëmtim të ekonomisë, por ajo që ka është më kryesore është humbja tragjike e dhjetra mijëra njerëzve të papashëm. Është një luftë e cila ka sjellë pasoja shumë të mëdha. Ma dje do të thoja që dje kur ne u futëm në kuvirin nga Polonia për në Ukrajinë, pam në tek stacioni i trenit mjaftë familjar, nëna, me fëmijë të vegjël, në krah të cilët ushqenin fëmijët pranë në kujdesin e UNHCR-s. Pra një dhimbshuri e cila të bën të kuptosh që fëmijët e pafajshëm kanë braktisur familjet e tyre dhe janë shpërngulur për të shpëtuar jetën. Ndërkohë që bashkëshortët janë rrjeshtuar forcave të armatosura të Ukrainës. Gjithashtu sot ne patëm mundësi të shikojmë edhe nga afër disa nga dëmet e shkaktuara në Kiev nga goditjet e ushtrisë ruse. Ajo që ka dua të sjellë në vëmendje teleshikuesve tuaj është që ka një parë solidariteti të tërë popullit të Ukrainës për të arritur në fitoren përfundimtare dhe për të rikthyer të tërë ato familje të larguara pranë familjeve të tyre. Është një diçka që këto njerëz mezi e presin. Takimi në Parlamentin e Ukrainës në Kiev ishte një takim mbreslënës, por kur dëgjoje kryetarin e Parlamentit dhe kur dëgjoje ato deputet që shprehin optimizëm që e ardhmja e lirisë së tyre nuk do mungojë. Zoti Qefalia, ju si deputet keni parë dhe qytetar, keni takuar dhe politikan. Realisht, zoti Qefalia, e ka një, po themi, fushat për të mbajtur larg ndërgjegjen popullore, apo realisht qytetarët e Kievit dhe qytetarët e Ukrainës nuk janë thyer nga kjo luftë? Si e keni ndier ju? Në perceptimin tonë, edhe pse jemi në një afat të shkurtër dhe në masa të rrepta sigurie, shikojmë që tashmë ushtria e Ukrainës është një ushtri e cila në organizimin e saj është perfekt, pasi janë bashkangjitur dhe mjaft qytetar. Dhe unë ajo që ka arrita të perceptoj, me qenë se edhe nga kariera jam ushtarake, kariera ime është ushtarake, mendoj që ka një shej optimizmi, ka një përjetim të kësaj situate dhe populli Ukrainës me zipret që ta rikthej vendin e lirë, ashtu si që duan të jetojnë gjithë popullit në paqe.
Doja të sillja në vëmendjen tuaj që pati përveç palës tonë shqiptare nga parlamenti shqiptar, pati edhe mjaft përfaqësues parlamentar nga vendet e bashkimit evropian. Por kur përmend emri i Shqipërisë, jemi ndjerë vërtet emocionuar pasi gjithë parlamenti quan këmë duar të rëkitin zetsishtë nësaj të përpjekjeve që ka bërë Shqipëria me dhe mendimat e saj modeste për kërra popullit të Ukrajinës. Po shpresoj që ato, sidomos ka betur gjatë në kujtesën time, ato qaste të mjaft fëmijëve të pafajshëm, të moshave të vogla, të atyre grave të cilët të mbanin në krah dhe fëmijë të tjerë të cilët i kishin në radhë për të marrë ushqimin apo supën në radhës, një gjendje vërtet tragjike që edhe pse ka një vit lufte ende ka njerëz të cilët largohen nga ky vend i pushtuar nga një diktator siç është Putin. Zoti Çefalia, gjatë diskutimit me kolegët ukrainas, gjatë shkëmbimit të informacioneve, kush është qëndrimi i tyre realisht në raport me perëndimin kryesisht me Bashkimin Evropian? Janë të kënaqur për atë, për mënyrën se si kanë reaguar vendet e Bashkimit Evropian apo partnerët e tjerë të cilat po e mbështesin Ukrainën në këtë luftë? Shpesh herë kemi parë presidentin Zelenski i cili ka pas edhe, po themi, pikpyetje për mënyrën se si kryesisht Evropa po sillet me çështjen e ndihmave. Kur thash në fillim që tashmë nuk kemi të bëjmë me një ushtri e cila sa po ka filluar luftën, po me një ushtri e cila tashmë ka një përvojë reale në mënyrë të organizuar, ndoshta edhe me konsulencën e partnerëve të saj, them që edhe kërkesat që vinë nga pala Ukrainës janë kërkesa të cilët vinë si domosdoshmëri. Natyrisht që vendet e Bashkimit Evropian nuk është se janë jashtë vëmendje, kanë lënë jashtë vëmendjes Ukrainë. Madje ato janë në rakordancë të plot me ushtrinë e Ukrainës dhe besoj që dhe ato kërkesa që për momentin janë kërkesa që shkojnë në interes të luftës, pra të fitores të luftës, dërsa përsa i përket nevojës pasaj për rimëkëmbjen, për ngritjen e atyre shkollave, atyre kopshteve, atyre ndërtesave apo institucioneve të cilët janë shkatruar, do kërkoj ndoshta edhe kopë, edhe buxhet, edhe kërkesa do t'jenë tjera. Kështu që nevojat dhe kërkesat që po bëhen aktualisht nga pala Ukrainës janë nevojat dhe kërkesat që shkojnë në drejtim të forcimit, modernizimit dhe shporjes sa më parë të këtij sundimit pa drejtë që i është bërë. Zoti Çefalia, nga formimi ju jeni ushtarak, jeni pjesë e Komisionit Sigurisë Parlamentit Shqipërisë, por duke parë ndihmat e perëndimit, duke parë edhe nga afër ose duke ndjerë nga afër mobilizimin e ushtrisë, qeverisë dhe gjithë institucioneve të Ukrainës, a keni një parashikim për luftën në kuptimin që duket se do të jetë një luftë e cila do të zgjas apo realisht 2013-a siç tha presidenti Zelenski do të jetë viti fitores? 2023. Shiko, unë nuk ja jap vetës kreditet pa merituara që me një ditë apo me disa kontakte që kemi bërë të arritë përcaktoj fatet e një lufte. Por ajo që unë vazhdoj të insistoj është mënyra dhe qartësia, vendosmëria, jo vetëm me ekipin drejtues të ushtrisë, por edhe e politikës, e cila është e bashkuar e tëra, mendoj që do bëjë të mundur që sulmi dhe lufta që vazhdojnë momentalisht të mbaroj sa më shpejt, por nuk jam në gjendje të përcaktoj atë që ka thënë edhe presidenti i Ukrainës që me mbylljen e vitit të mbyllet dhe lufta. Ka shumë faktor si pas vendimit tim të cilët do çojnë në përfundimin e luftës. Ne ende nuk jam në gjendje të them nëse do përfundoj këtë vit apo do përfundoj më shpejt se më vonë. Zoti Çefalia, agjenda e delegacionit shqiptar është mbyllur me ditën e sotme apo parashikohet një agjendë pak më e gjerë? Delegacioni shqiptar, në fakt, ne pak kohë kemi qenë kryer tashmë në pranë një vendi të sigurt në rruajtjen e
forcat e të armatosura të Ukrajinës, të Kievit, dhe tani do mlidhemi në darkë sërisht për të përcaktuar agendën për ditën e nesërme, e cila nuk është bërë ditur për arsye dhe konspiracionet lëvizjes, pasi, si që thash dhe në fillim, bashkë me ne janë edhe përfaqësues disa vendeve nga Bashkimi Evropian. Zoti Çefalia, të falenderoj që gjetët kohë. Kënaqësi, ju falënderoj, ju përshëndes.